është të është të Partia Demokratike dhe Partia Eliri skandal në mrojtje të banorve të bërzullus, të cilët kanë bajtur protestat të vazhdueshme për projektin e aksit të kashar. Sekretari për emigracionin dhe diaspor në partinë opozitare, ka vërë në se të pasurit pronë, është pa e drejtë e e gjdoj qytetari. A i se si pas kushtetutës Republikës e Shqipëris, shpronësimi për interes publik të pronës bëhet për një shmimi të drejtë. E drejta e pronës, që ofte trashguar, që ofte përfituar nga ligji 7501, është e drejta e pa tjetërsueshme natyrore e gjdo qytetari. Kushtetuta parashiko në mënyrë të qartë se shpronësimi për interes publik të pronës bëhet përmes një qmimi të drejt, që dhe të thotë si pas qmimi të tregut. Këto janë praktikat të përsëritura në mënyrë arbitrare të qeverisë rama me pronën e shqiptarve i bëj thirje kryetarit në detyr të bashkis vorë që të më bashkohet, kra qytetarve të shpërënsuar pa drejtsisht në bërdzull. Për të njojtë në qështje ka reaguar edhe sekretari për gjithë i partisë të liris, Teti Blushi, a i bën thirje që të ndalet dhuna policore ndaj i banorve të bërdzullus, pas akuzon shërbimet e rendit se kanë dhunuar gra dhe të moshuar që protestojnë në mbrojtje të pronave të tyre legjitime. Ndal terrorit policor ndaj banorëve të Bërxhullës. Junta policore e lindjes kreu sot taktin e radhës barbar ndaj banorëve të Bërxhullës duke dhunuar gradë të moshuar që protestojnë në mbrojtje të pronave të tyre legjitime. Ky terror i pa justifikuar duhet marr fund menjëherë qeveria të tërhiqë nga këto akte të shumë të uradhune nda lirive të të drejtave të qytetarve dhe të garantoj banorëve të bërzullës që preke nga projekti Thuman Kashar një zgjidhe të drejt dhe objektive si që kushtetuta e parashikon me transparentës, konsultime dhe mjete demokratike. Banorët e bërzullës mbajtën protestën e radhës, ku për me efektivët e policisë shtetit pas i tentuan të blokoni rrugën. Banorët kundërështojnë vendimin e qeverisë që dëmë me një shumë minimale tokat e tyre. Do të mbraj me gjëgë, prona është të shëjtë! Ata thanë se shmimi 2 sheme i vendosur për dëmë shpërblimin e pronave të tyre, 4 euro për metër katror, është shumë largë shmimi të tregut prej 50 eurosh. Do të mbraj me gjëgë!